Nëse ka xhin musliman Kurani thot hoxhallar të thënë ka xhin musliman. Atëra muj me i thirr çish mundet një njeri musliman me i thirr xhin musliman me bëna aleancë. جوابك على سؤال kauzën islame. الذي مطروح قبل قليل se i përket bashkëpunimit të njeriut me xhenve, dietarët kanë mendime të ndryshme. في الاستعانة بالجن المسلم Se i përket bashkëpunimit me xhinin musliman. نتنبه في الشيء الذي أقوله. Do shumë më rëndësishme qenë të vëmendshëm në atë që e tham. يعني في الجن المسلم الذي هو مسلم حقيقي حقيقي. Do flasim për gjin musliman i vërtetuar se është musliman. Vjen dikush thotë unë e njoh një gjin musliman, i them a je i bindur, a mundesh më betu? Jo, thotë smuj. وإذا قال نعم نقول له ما هو الدليل. E nëse ai thotë po, muj më betu se është musliman, i themi çka është argumenti se është musliman. الآن أنت أمامي والشيخ أمامي قلت Për shembull, se përket njerëzve që tash na jemi këtu në vesin për një tjetër është hoxha, jeti. A është fulani musliman? Tham po. Thotë çka është argumenti? Falet me mu 5 vakt namaz. Mohabetin e ka rreth besimit islam, monoteizmit. Familja vet jep një fjala, domethënë jeton me neve, e shohim, domethënë e dimi me karrin me. Ti kur folish për xhinin, për shembull, ti se din se a falet, ti se shef se falet. Ti nuk e din se çfarë familje ka, kush nuk ka mundësi me dikush me dëshmuar aty saktësisht për të. Ti mundesh me thon, ma merr mendja se është musliman, ama me thon që 100% është musliman, s'e thua, por njerëzit po thu se ti je shef, domethënë edhe ja shef veprat e tija gjatë ditës, gjatë natës kur është vetë me shokë kështu me radhë. إذا هذا الشرط صعب تحقيقه. Domethënë ka qenë ka shumë vështirë me plotsu këtë kusht, me thon se unë besoj se ky gjin është musliman. Andaj grupi i parë kanë thonë që s'mundet me bashkëpunuar me xhin sepse s'mundesh me vërtetuar se është musliman. Grupi i dytë kanë thonë lejohet bashkëpunimi me të sepse ata kanë fuqi të jashtëzakonshme. Për shembull, këtë tavolinë e kthen më një herë, domethënë ka prapa. Këtë gjërat që janë këtë dhomë për shembull për një sekondë ti përmbys. E për shkak se ka fuqi për me bëu diçka që s'mund me bëu njerëzit, domethënë lejohet bashkëpunimi me to. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para shoqët pyetja, a ka bashkëpunuar me gjin musliman në punët e veta që i ka bë, punë që ka pas nevojë me bë? ما جاء شيء في هذا. S'kemi asnjë argument fetar që konfirmon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka bashkëpunuar me gjin musliman në nevojat e tij. Dikush thot, po ju mirë keni këtë pyetje, mirë po Muhamedi sallallahu alaihi wasallam s'ka pas nevojë me bashkëpunim me gjin, se vetë ka domethënë i fuqishëm. Mirë, themi na kjo është e vërtetë, po çfarë bashkohet pyetja Ebu Bekri radhiyallahu anhu mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A ka thonë ai për shembull tash se ishte Muhamedi alayhis salam gjallë, ishte ai vetë i fortë, s'kishte nevojë, mas i vdesaj tash o gjin hajde nimoni neve se na, domthonë sikur të keni nimu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se nikon me të, hajde tash edhe me neve. Ka diçka argument fetar për këtë gjë? S'ka. ولا عمر ولا عثمان ولا علي ولا من جاء من بعد ممن بعدهم قاموا بهذا الشيء مع أنهم في حاجة. Askush pe pushtetarëve musliman, khalifeve musliman, as Ebu Bekri, as Omeri, as Osmani, as Aliu, askush pe mbretërve musliman që kanë qeverisë me musliman, megjithëse kanë pas shumë nevojë për të ndihmuar dikush me ndihmë të jashtëzakonshme, s'kan kërkuar ndihmë në gjin musliman. Andaj dietarët që kanë ndaluar këtë gjë, e kanë mbyllur këtë derë me arsyetime të shumta, se zakonisht do të jetë një bashkëpunim me një krijesë pa njohur, me një gjë që s'mund ta vërtetosh ti, edhe domethënë me një krijesë që zakonisht e natyrshme te ai është me qenë armik i joti, jo me kon shok i joti. Për këtë shkak e kanë ndaluar. Dhe shumica aty me njerëzve që kanë hyrë në këtë medan, kanë bashkëpunuar me gjin, fundi ka qenë domethënë ka qenë i keq për ata. Faktikisht ka qenë fatkeqësi dhe pishmallok i madh i asaj që kanë bërë të kaluarën ata. Për përfundoj domethënë këtë temë një ajet kuranor që përmend Allahu i Madhërisht në Kur'an, shembulli i shejtanit i cili i thot njeriu të bën kufër, e kur bën njeriu kufër, pastaj thot unë distancohem prej tij se unë kam frikë Zotin e Madhërisht. جاء في تفسير ابن كثير قصة غالبا هي من الإسرائيليات لكن تذكر ويذكرها العلماء. Në tefsirin e Ibn Kathirit përmendet një tregim lidhur me këtë ajet, tregim i cili është tregim biblik israeliat që i themi na, që do thotë as nuk e pohojmë as nuk e kundërshtojmë, po dietarët e përmendin për librat e tyre. عابد من بني إسرائيل يتعبد الله تفرغ للعبادة. Një adhurues nga izraelitët ishte veçuar për të adhuruar Allahun e Madhërisht. Do thot Iblisi thot kush ka mundësi gjinve vet me mashtru këtë adhurues të madh. Njëri prej gjinve që quhet i bardhja, dhe kjo është kategori, të cilën gjin zakonisht ka punë me bëvë zvese pejgamberit e Zotit, thot unë e bëj këtë punë. فذهب إليه في شكل العابد الناسك.
shkoi te ky adhuruesi edhe ky si një adhurues do thot I devotshëm. وهذا ما يخدع به من يقول أنا استعنت بجني مسلم وصالح. Kjo është argument, domethënë se si mashtrohet ai njeriu që thotë unë po bashkëpunoj me një gjin musliman devotshëm. Thotë që ky gjini I bardhi ka shku te ai ka thonë ka pëlqy mua adhurimi jot, veçimi jot, e kam qef edhe unë të shoqëroj ty bashkë dhe adhurojnë Allah. Thotë jo, po të bëmë shok në ibadet. Ai ka thonë jo, unë du vetëm me vazhdu këtë udhëzu, ka kam me veti. E ky gjini shkoi në një vend tjetër ku ai e shef ky adhuruesi devotshëm izraelit 40 vjet duke adhuruar Allahun, domethënë në një vend që ki e shef vet. انظر الصبر كم 40 سنة أهم شيء أنه لا بد يوقع هذا 40 vjet sabër ka, domethënë me nxjerr kurth po. Kurthën po. ولهذا يأتي Dikush thotë unë që 5 vjet jam shok me këtë gjinin edhe s'kom pa të keqe, thotë 10 vjet. I them vëllavi jam 40 vjet ai ka po sabër. Veç me qit kurth. 5 vjet 10 vjet shkaj të fol. E ky thot mas 40 vjetësh I dhe thot mos ja mushi melën këtij se ki pranë të devotshëm, ta unë po du me shku, ama tha du me ta dhon emrin më të madh Zotit që kur të bësh ta lutjesh me të. Thot jo s'kam nevojë, po unë po ta jap ti më të çka dush ban. Gjini të shku tash domethënë më një katun e mytni lop. Edhe I bën vezvese njerëzit. Gjini në formë njeriu se kena shikuar si dim punta po. Po se na e përmendëm ndërkohë se gjini ka mundësi me marr formë, edhe të njerëzve edhe të kafshëve. Po. Edhe e myt një lop, edhe I bën vezvese njerëzit, thot nëse dëni me ngjall këtë lopën, shkoni te filan adhuruesi izraelit, ai është I devotshëm, ndoshta ai ka mundësi me ndihmu. Shkojnë njerëzit te ai e thirrin, e kur e thirrin me ndihmu këtë adhuruesin, këtij I shkon menja tek emri I madh I Allahut që ja dha ky gjini. Edhe lut Allahun me atë emrin e tij të madh, edhe ngjallet lopa. Subhanallah. Edhe kjo është sprova e parë, domethënë kafshatën e parë që I gëlltiti të mashtrimit kurthës. Ky adhuruesi I madh. Adhuruesi I madh njeri. Po, njeri. Pastaj ky do thot e sulmoi një femër, një vajzë, do thot edhe than njerëzit për me e smuri domethënë atë, edhe për me shëru duhet me shku te ai adhuruesi I vërtet, njeri izraeliti, që ta shërojë këtë vajzë sepse u përhap, do thot emri I tij për të mirë. Thot edhe kur e prun këtë vajzën te ky adhuruesi për me shëru, ai tentoi me shëru, nuk u shëru me të parën, sepse ky gjini e pengoj ke shërimin, domethënë vazhdoi me për kësu gjendjen. Edhe familjarët e kësaj vajze thanë, "Ma si s'po mundesh me shëru, po e lëm te ti që ta shërosh ndërkohë." Edhe lanë vajzën te ky adhuruesi njeri, e ky e la më një qosh të shtëpisë së tij, I jepte ushqim, e trajtojte nga distanca. Mirë po, koha kaloi derisa ky njeri, adhuruesi njeri, bëri gabim me këtë vajzë. حملت الماء الفتاة. Tani ngeli kjo vajza 7 zana. ماذا يفعل؟ Çka të vojë tash ky? فضيحة. Turp I madh, adhuruesi çfarë bëri? E ky gjini që ju sill ke rrotull ti vërdall, I bën një vezvese, tha mami myte, edhe prapë lajmin se gjinët e kanë myt. Mos shpëto prej turpit. Kur e myti ky adhuruesi njeri kët vajzë për shkak turpit, 7 zanë. Dhe 7 zanis që kishte me ajo, ky gjini tani shkon te vllazit asaj motrës në ëndër, u tregon domodin këtë çka ka ndodh, edhe këtë ku çon pi xhumit, thonë, a ke pa një ëndër çuditshme? Po e kam pa. Ti po këtë kanë pa të njëjtën ëndër, se domodin ai faktikisht e ka mbyt pasi që ka bë turpin me të dhe ka lënë 7 zane. Ata e çun për me shëru motrën te ai, e gjetën domodin xhenaze, edhe atë e kapën këtë adhuruesin njeri për ta mbyt, për ta خلاص سيموت. جاءه ذلك الشيطان. Ishte në prag vdekjes ky adhuruesi njeri, I edhi tash shejtani I parë përsëri. قال له شوف أنت الآن ميت تريد أنقذك اسجد لي سجدة. Tash ti je para vdekjes, në prag vdekjes. Nëse do të më shpëtu, ti jepëm isharet për ulje karshime. Sejdë. قال أنه سجد فقتلوه فمات على الكفر والعياذ بالله. Ai tamam e përuli kokën para këtij xhinit, domon bëni sejdë, ata e mbytën. Edhe vdiq me kufër, me mosbesim. هذه الإسرائيليات نحن لا نصدقها ولا نكذبها ولكن تقال للعبرة وهي شيء واقع. Të janë israeliate, rrëfime biblike që në as nuk I vërtetojmë, as nuk I kundërshtojmë, mirë po janë rrëfime për mësime, domethënë që kanë mundësi faktikisht gjini në këtë formë ka mundësi me e përshkallëzu ndikimin të njeriu derisa të sjellë në këtë gjendje të kufrit. Unë I kam njoft parafrasisht 6 persona të cilët kanë bashkëpunuar me gjin dhe nuk kanë zgjatë më shumë se 10 vjet derisa gjini I ka lajthiti ka devijuar ata. نعم. Subhanallah.